Po pajtohem, si po, jo, me një minutë, jo, këtu s'pajtohemun. Që jemi një të gjithë po, po të paftë që t'jemi një. Veç pak. Po punojmë... Jemi një, po të paftë që t'jemi një. Apo bim d'akord që vetë pavarësia Kosovës është një projekt, kompromis, një proces drejt bashkime eventual kombëtar. Bashkime Evropian, pa dushim. A Shqipërisë do të ketë për 20 vjetë? Ti po mëndonë. Do të jetë Evropë, bashkime Evropë do të jetë. Si Amerika, si kështë. Okej, anem... Hajde vëmë basë, nëse dënë. Hajde po vëmë basë, po hajde po flasim realisht. Sa dush, për 20 vjetë. Ti po fletë ashtu, une po esho pavarësimin e Kosovës, po esho si proces drejt një bashkime kombëtar. Ti po thunë bëje, unë po thomë mu bo bashkë në si bojemi qysh bojemi prafarët prej neve. Se mi amohu sërbëm bashku me Mitrovicë. Krenë varët prej neve qysh kemi me mrejde atje. Piteje me e që jemi popunojnë Kosovë. Mas shumë ti. Po edhe na vynë përkaja edhe prej Tirane. Cilën ti po konsideronë si baba që aty po nga të regonë që me bo. Une mendoj që involvimi i Tiranës nuk është i mjaftueshëm sa i çdasht me qenë në proceset në Kosovë. Pra do të jetë më pranë. Jo, mu ka orë kamere, ka mundësi më të noja. Pse Beogradi ndërhyna shumë në qashtjet e sërbën në Kosovë, e Tirana mos me mujtë në ndërhyjë. Pse na e shtetat e ka një pakicë komptore. Po lema... Nasi pakicë e Tiranës. Ajo pakicë komptore, po ka ma shumë kontrol... Ti po të me bu qashtë në Kosovës, qashtë i Së du mu futa ne. Nëse e shohim pavarësimin e Kosovës edhe gjithë këta si një proces drejt një bashkimi kombëtar, të nalim e të menojmë. Na po flasim të thu se jemi 80 milion shqiptar në botë. Jemi vetëm diku 7 në Balkan, 7 milion, që është 0.01% e popullësisë botës. Na jemi te për të vegjëllë. Te për të vegjële me pas dy ekipe të cilat vazhdimisht humbin. Qa po na duhet? Nëse ma e fjallën për të zhjurë, ta të regoj pëse kjo argument të ekstremisht i pasë të drurë. Nëse na synojmë sim futbol, sim fusha tjera, me u bo bashk, duhet me mendu, me e bo atë pun duke u bashku, duke e nëzirë një mleqët komtarës, e cila lunë edhe fitonë, jo që me zi na qënë kampionat botëror, edhe bje me një në raundin e parë. Një herë ndodhi me zi, mas ka 22 vjetë që e përkrahi komtarën.